flasim për presidentën atë fete Yahya Gan në këto përsëndron shkues, së Missouri keni pa një intervistë të saj në zërin Amerikës, ka sotur diku 8 minuta ndërën kërë kam të qartë nëse ka qenë live apo jo, por shumë vështirësi për presidentën Yahya Gan për dhe një intervistë, ka pasur më shumë fleta për para jo, se sa prezentuesja e lajmeve në zërin Amerikës, Laura Konda, dhe vazhdimisht dhe të shohim se sa shumë ka hequr duke shikuar poshtë. Te kletrat. Nuk kemi të bëjmë ndonjë krizë humanitare dhe barikadat e vendosur nga ana e ekstremistëve sërb në ato në atë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës janë të papranueshme dhe të ato janë duke e pamundësuar qarkullimin e lirë të njerëzve dhe të mallrave e cila është duke i atakuar apo është me kundër të gjitha komuniteteve pa marrë parasysh nga ana e përgatitjes së tyre apo përmbajtjes së tyre. Banorët se mbajnë prej disa duhet po ashtu që të mbahen zgjedhjet lokale në këto komuna në veri të Kosovës, duhet që ti kemi të zgjedhurit legal dhe legjitim të cilët i përmbahen kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës, duhet të fillojnë që të kenë që të marrin benefitet nga planet të gjithë përfshirëse zhvillimor dhe një plan të tjilë do të përfshinte edhe komunën e Mitrovicës së Jugut, e Mitrovicës së Jugut, e Mitrovicës së Jugut, kurse çdo qytetar tjetër i Republikës së Kosovës. Dhe qendja në këto tri komuna në veri të Kosovës nuk guxon dhe nuk duhet që të shfrytëzohet nga askush për destabilizim të vendit, apo nuk guxon që të përdoret nga askush për ndonjë nxitje të bisedës për ndonje status të veçant, apo për atisari plus, apo për ndarje. Sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton përmendi një nismë tuaj lidhur me luftën kundër korrupsionit në Kosovë. Ta ndjekim nga takimi i djeshëm. Unë e përgëzoj për këtë. Ju keni thënë që me të kthyer në Kosovë do të përfshiheni drejt për drejt në krijimin e këtij komisioni pra për të luftuar korrupsionin. Si e parashihni ju punën e këtij komisioni? Une e kam thënë edhe në fjalimin tim vjetor në kuvendin e Republikës së Kosovës se korrupsioni dhe krimi i organizuar është një e keqe e cila duhet të qërënjohet dhe të këmputen rënjët në Republikën e Kosovës. Në kuadër të kompetencave të mia kushtetuese, une do të formoj këshillin koordinues antikorrupsion që në përmjet harmonizim politikave, koordinimit me institucione, si dhe me inkuadrimin e shoqërisë civile, do të mobilizohem dhe të organizohem në mënyrë më të fuqishme që të luftojmë dukurin e krimit të organizuar dhe të korupcionit, që derisa ende nuk është trirë në atë masë që do të jetë gati si e pamundur. Në procesin e dialogut, po ashtu në procesin e mbështetjes së parimeve të sundimit të rendit dhe të ligjit dhe një mbështetje e pakrahasueshme sa i përket përfaqësimit të Kosovës në të gjitha nismat dhe iniciativat rajonale dhe ndërkombëtare. Dhe kjo është një vazhdimsi e marrëdhënieve të fuqishme, të afërta dhe miqësore që ka Republika e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zonja Presidente, unë ju falenderoj për intervistën dhe ju uroj sukses. Faleminderit.